Shëndetje video e rrëldës dëmohë me uh, pyytje dhe përgjigje prej uh, Facebookot Në këtë rastot, uh, you already have one AdSense account You keni një AdSense account tjetër, kështu e pretenduim dëmohë nga Google Um, Po e redzoj dëmë thonë, thanks for your interest in AdSense Did you know you already have another AdSense account that you could use? Uh, dëmë thonë, e dini që ju vetëm e keni një AdSense tjetër uh, që mund të përdorni bëhet si lloj like, pyetje tek ju a only allows one account per person As, e, Google do të thonë lejon vetëm një access account per person është e vërtetë që i lejon ashtu por ka gjithmonë alternativa tjera që mundesh me të kalu këtu dhe këtu do të shpjegoj domthon hap pas hop si mundesh me kalua edhe kam edhe pyetjen e do të thonë personit në thotë si um, si bë domthon në këtë rast që ka morë një mesaj për Google që ka një account që vetë nuk e di dhe më honë me këtë email e, jënë dyso pika që mund shme vëpru e, njëra për tyre dhe më thonë është se e, këtu e dërgujnë këtë email kur besojnë që ti ke kriju një asën se do shta nuk e mbonë men do shta diska tjetër po nga AI computer, nga i IP është krijuar një account tjetër AdSense më parë. Do të dikush ka aplikuar në emrin tuaj apo diçka tjetër, edhe kur aplikon me atë emër dhe mbi emër shpesh herë ndodhet edhe kjo. Si mundesh me tekalu kalu kët? mundesh me tekalu kalu do mund të prit uh, unë po i bi do i jap opsionet, pastaj ti do mund të zgjidh opsionin që dëshiron. Uh, në net, më thonë mundesh me prit për një kohë, uh, që çemëri aplikue prap, ajo ku mund tjetë dikon tazëm dhejrë në 6 muaj. Opcioni 2 të ma tjetër është që mundesh me apliku në emër dhe mbm të dikuj tjetër. Opcioni 3 mundesh me apliku me emër dhe mbm në tuaj, por në një adres tjetër, jo adresën që ju keni jepë. Kur thëmë adresën, flasë për adresën postore, të shpis në vend banimit ku ju jetëni. Jetë pra, mundesh me apliku në emër dhe mbm në tuaj, por në një adres tjetër. E, opcioni tjetër ka, e, mund do nëse dikush tjetër ka aplikuar me emrin dhe mbi emrin tuaj dhe ka përdor adresën tuaj. Nëse kjo ndodh, atëherë Google e gjen, do të thonë që ai emër mbi emër dhe adresë ka aplikuar më parë në një llogaritje të tracens. Prandaj nuk bëhet. Pra, këtu janë ato pikat që mundosh me të kaluar. Dhe opcioni tjetër është që mundesh me apliku në emre në një personi familjar. Për shambull, nëse jenë mosh rinore, qoftë prindve të uj, mundesh me apliku e vlaut, apo dikuj tjetër, në adresën që ju jeni. Pra, Google nuk e blokon, apo nuk e përja që dikush tjetër të aplikoj brenda asoj shpis kujti ju e tani. Po të njëtjen mbi emër, por me emën tjetër. Ktu do të thonë ato pikat janë që mundësh me të kalu. Edhe variacioni tjetër i mbetet, do të thonë, shoqë se mos keni ndonjë link në Gmail që apo në email që ju keni marrë nga Google, që do të thonë mundësh me kontaktu këto drejt drejt, edhe me shpjegu këtyre që atë email nuk është i imi apo diçka e ngjashme, do të më on një e prov atyre çata të besojnë ty. Përndryshe nëse s'ke prova më të vërtet, këtu janë kogja të të këqin kur vije opcioni për me gjithë zgjidhen apo me kontaktu Google edhe me spigu dhe mundi shka kanë bërë kontaktin kontaktin kanë të limitun një mundi me kontaktu për shpesh jere dhe me dit apo jov nuk jo këthen përgjigje gjithë ma mirë është me anashkalu këtë metod edhe provo dhe mund në emërën bëjmërin të uj për me adres tjetër ë besoj që kjo do bëhet sepse e kam provuar edhe vetë dhe kam zgjidhur gjithë, gjithë dhe këtu, s'ka pas problem fare. Po të njëjtin emër emër kam përdorur vetë kam përdor adresë të një familjori tjetër. ë letra ka shkuar te, kanë konfirmuar at scents, do thon, përmes këtij personit tafen që kam. Edhe kam krijuar një scents account pas një problem. Pro kam shumë scents account, jo një, po kam më shumë. Edhe këtu janë që kam anashkaluar kam posa edhe pyjtë të mund tjera që kërkuin, thot që a bën për njëtët IP adres vërtet bën për njëtët IP adres nuk është problem vë të mos për aplikohen ku për diso atësën së kaunt më shumë se një atësën së kaunt mu shumë apliku sot për një nëse pranu është dhe më pas 3 mujë apo të shkete për një tjetër e kështu me rohë dhe më honë mu shumë e kriua atësën së kaunt gjithë mund të i anashkaluë e të përdur metodat që une vësa i spikova Uh, kjo është dhe mund përgjigja ime në pyjtjen të e, shumë.